Për ty që po vuan, për ty që po qan në heshtje, për ty që mban dhimbje që askush nuk i sheh. Mos harro, Allahu të sheh. Ai e di çdo vujtje të zemrës sate, çdo lot që bie në errësirë. Ndoshta sot je i lodhur, ndoshta je i thyer, por Zoti yt është më afër se sa mendon. Ai nuk e sjell një sprovë pa e ditur se ti ke forcë ta përballosh. Mbaje shpresën gjallë. Pas çdo nate të errët vjen drita. Pas çdo vështirësie vjen lehtësimi. Lutu, edhe kur zëri të dridhet. Besoj, edhe kur zemra të dhemb. Sepse mëshira e Allahut është më e madhe se çdo dhimbje që po kalon. Mos u dorëzo. Zoti është me ty.